Ne kemi tani një realitet në Kosovë, duhet të respektojmë edhe ato zhvillime që ngjajnë në Serbi, në Beograd, Podgorisë e tjera. Ne jemi tani edhe konsiderojmë vetë se jemi një partner serioz për të biseduar, për të ardhmen e rajonit, për të ardhmen e Kosovës. Është një situatë e krijuar në Kosovë, është një realitet, është çështje tjetër për mua, por edhe për Kosovën. Problemi i persistimit të një mentaliteti politik i cili fare pak ka ndryshuar, ju përkujtoj në nazizmin sërb, i cili ende nuk është pastruar nga kokat e politike sërbe, por kjo është problemi Serbisë. Ne do të mundohemi që edhe në këto punë të jemi konstruktiv, ta majmë pozicionin tonë dhe jam optimist në këtë. Po, mund me doni që Kosova mund shkoj drejt pavarësisë, janë krijuar kushtet, apo ende mund të kemi një periudhë gjatë në numnik? Unë mendoj se Kosova i ka plotësuar disa nga predispozitat të rëndësishme që të jetë pavarur, por nga ana tjetër mendoj se do të jetë kjo një rrugë e gjatë e mundimshme për cilën ne duhet jemi të përgatitur dhe kjo të mos na dekurajoj. Me folklor nuk bëhet shteti, as nuk mbahet shteti. Disa ne në Kosovë nga forcat politike ju jemi përveshur kësaj pune seriozisht.